Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Studimi i fundit, organet e trupit që preken nga koronavirusi tek ata që e kalojnë pas simptoma. 70% e njerëzve të prekur nga koronavirusi që janë asimptomatik mund të ndjejnë pasoja në disa organet të tyre 4 muaj pas infektimit. Kështu shprehet Sonja Villapol, kërkuese shkencore në Institutin Mjekësor të Houstonit në deklaratën për antenën. Ky përfundim vjen disa ditë më parë pasi kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Tedros Adhanom, tha se po vërehen pasoja të rënda në periudhën afatgjatë tek njerëzit që kanë pasur koronavirus. OBSH po vëren efekte dytësore në zemër, mushkëri, shëndet mendor dhe tru. Pikërisht truri është më i rrezikuari sipas studiueses Villapol. Virusi mund të pushtojë trurin dhe të dëmtojë një pjesë që mbron baresat nervore. Për pasoi, ka pasur pacient me COVID-19 që kanë zhvilluar sëmundje si Parkinsoni, skleroza apo edhe Alzheimer. Nëse keni përjetuar, si e keni kaluar ju koronavirusin? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.